Piktakimi 10-ra shteteve që Prishtina. 5 vjetori i forumit për ndërtim të besimit mblodhi këtë ajnte mbi 200 përfaqësues të institucioneve kosovare ndërkombëtare e përfaqësues të shoqërisë civile. Aty u kërkua investimi vazhdueshëm në ndërtim të paqes për zhvillim shoqëror dhe ekonomik. Pjesë e tyre ishin edhe programe të cilat kontribuan në paqen e qëndrueshme dhe iniciativat e ndërtimit të besimit të Kosovës për krah shteteve të tjera të botës. UNMEC ka implementuar 250 aktivitete e projekte, si dhe ka investuar mbi 12 milion dolar. Megjithatë, sipas drejtoreshës së UNMIC-ut, paqëruajtja afektive kërkon investim të vazhdueshëm në ndërtim të paqes. Duhet të jemi të qëndrueshëm, duhet të jemi të palëkundur në këtë aspirat, madje edhe në kohrat më të pasigurta. Përvoja na tregon se nuk ka një konfigurim apo mjet ideal për ndërtimin e besimit, por është pikërisht kjo arsye sepse ne duhet ta rigjallërojmë dhe riseksojmë përkushtimin tonë ndaj paqes. E rëndë si kyqe në shoqëri dhe institucionet publike, si pas nën sekretarit të përgjithshëm të kombeve të bashkuara për operacionet e paqeruajtjes, është besimi. Kur ndërtohet besimi, trashëgimia se kaluares mund të kapërcehet. Gjatë viteve të fundit, misioni ynë në Kosovë ka ribashkuar prioritetet e tyre strategjike për të mbështetur dhe ndihmuar gratë dhe burrat, krijues të ndryshimeve në transformimin e narrativave negative dhe promovimin e ndryshimeve reale. Pjesë e këtij paneli të diskutimit ishte edhe kryetari i komunës së Prishtinës për Parim Rama. Sipas Ramës, komuna ka përgatitur një platformë e cila fuqizon zërin për liritë fundamentale të të gjithë qytetarëve. Në fokusin e ti e ka konceptin e gjithëpërfshirjes dhe respektimit e të drejtave të njeriut. Ne si kryeqytet ndërveprojmë me qytetarë nga e gjithë Kosova, të cilët e kanë bërë Prishtinën shtëpi të tyre, duke punuar e duke jetuar këtu. Në këtë organizim të misionit të UNMIC-ut u bë dhe lansimi i qendrës së dialogut Barabar, e cila ndodhet në Prishtinë dhe është krijuar nga dy organizata jo qeveritare. Qëllimi i kësaj qendre është rritja mundësisë së bashkëpunimit dhe tolerancës për të gjitha komunitetet.